Përshëndetje nga sezon dekor. Jemi duke prezentuar një abazhur. E veçanta e këtij abazhuri është punimi me të cilin është realizuar. Ka një formë guaske. Forma e tij e bën tepër të veçantë dhe në këtë mënyrë duket sikur ne kemi sjellë një copës deti. Ky abazhur mund të vendoset mbi komodina, por gjithashtu mund të fiksohet edhe në mur në qoftë se ju dëshironi. Dhe ka një ndriçim të lehtë të tepër natyral. Për ta porositur, klikoni linkun në poshtë.